Mirë, do ndalemi pak tek kjo pjesë, pikërisht tek pse Shqipëria ka kaq shumë të burgosur, është një pyetje që e kemi ngritur sot. Turqia duket se është e para në rajon dhe Holanda është ndoshta drejt të fundit ose në listë të fundit. Shqipëria renditet sipas raportit të 2023-shit ndër vendet që kanë numrin më të lartë të burgosurve në raport me popullsinë sipas të dhënave të publikuara nga Eurostat. Në vitin 2021, Shqipëria kishte 202 të burgosur për 100.000 banor dhe e dyta në rajon pas Malit të Zi, e cila ka 214. Nivelin më të ulët e ka Serbia me 166 burgosur për 100.000 banor, ndërkohë që Europa rekordin e mban Turqia, që ka në burgje 323 persona për 100.000 banor. Në 2021-shin NBE ka patur shifra sigurisht goxha të larta mbi 400.000 dhe shkalla e burgosurve është rritur pas një rënje në vitin 2020 ku sigurisht ka qenë një raport 104 të burgosur për 100.000 banor. Normat më të ulta kanë qenë në Finlandë, Sloveni dhe në Holland, ku bëhet fjalë 51, 54 dhe 65 Holanda për 100.000 banor. 14 nga 26 vendet e BE-s që ofruan të dhënat e tyre, shkalla e të burgosurve është rritur në krahasim me vitin 2020, ndërkohë që 8 vendet e BE-s kishin burgje të mbipopulluara. Dhe flasim për numër të lartë ndoshta, po nga ana tjetër nuk komentohem fare pjesa e kushteve, edhe që gjithashtu është një... Edhe buxheti, sa harxhon shteti për këtë burgosur. Që u takon atyre. Megjithatë, ne do kemi mundësinë që të flasim me Erbiagun. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Do kemi gjithashtu lidhje nga Holanda, Kushtrin Berisha, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në Holandë. Ndjes, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Kushtrim. Dhe kemi Bora Zukali, kryetari i Shoqatës Vatra e Shqiptarëve në Turqi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga Stambolli. Mirë se vjen. Ta nisim ndoshta nga Stambolli, nga Turqia, me që Turqia ishte edhe vendi me numrin më të lartë të burgosurve në Europë, 323 persona për 100.000 banor. Një numër goxha i lartë. Si është situata? Çfarë thuhet se ka një numër kaq i lartë të burgosurish? Është komentuar, besoj, edhe në Turqi. Vërtet ashtu, habitemi, vetëm edhe burgu më e mirë nuk mund të jetë më e mirë se Liria. Liria është e çmuar edhe duhet ta vlerësojmë. Pandaj këto burgët to jenë për sa më qipet të zbrazen edhe njerëzit të dalin jashtë, vetëm edhe pse kanë rrërë në burg mos kene ato problemet në jetën e ki to jetë jashtë burgut. Tani, në Turki, kapaciteti i përgjithshëm të burgve është me statistike 298.975 persona. Këto janë në fund të janarit 2023. Edhe afërsisht 321.497 person në burg. Sipas këto janë dënme të Ministrisë të Drejtësisë. Këta janë 298.000 janë të dënuar, 22.000 persona janë të arrestuar. Edhe këto na ka bërë lider në Evropë me burgët, edhe na ka bërë i gjashti në botë. Qartë, që të shkojmë pak tani tek Holanda, Kushtrim. Një numër goxha i ulët në Holandë, po krasuar, dhe më thënë, këj numër i ulët vjen për shkak se qytetarët i respektojnë më shumë regullat, si interpretohet në Holandë? Këto janë dhe ligje ma veçanta në kajtë Evru, po thuja, po këtu edhe importojnë burgosën për i, sa kom informacion për i Suedie, për i Norvegjie, ma shumë të importojnë këtu. Sepse është ullë, vërtet është numri ma i ullë këtu. Jo që s'ka krim këtu, po nuk e di. A shifrat e sakta nuk i di kështu sa ka të burgosur, nuk kam informacion sa. Dëgjoni në televizor krime, ngjarje të rënda, janë ngjarje të shpeshta që u avrasin, po, burgosja, arrestime, pra ngjarje që u avrasin e veshin për ditë apo janë tralla? Jo, këtu është bash veni që bohen gjonat, këtu e din për Hollandën gjithë bashku është veni që bohen krime trona, bile ka pas edhe shumë raste që i kanë qitë edhe
ka una e shqiptarët, ka una e juve, ka una e Shqipnis, ka pos disa rrës edhe në përloj, në kështu për vrasi, për kështu gjithë. Por, a shumë nuk kom informacion kështu për burgosën, shifra nuk e di. Jo, e kuptojmë, thjesht po të pyes për aktualitetin, sa e ke ndirë ti rrezikshmëri, sa e sigurt është Holanda? Këtu është vend i sigurt, qysh të bëjsh vendin këtu. Ashtu qysh të veprojsh, nëse hin kriminalitet, vërtet sigurisht që mundet më konë rrezik, se këtu është vend i mai njoftë. Po, ama nga ana tjetër kushtrim ka një, shiko, ka një diferencë të madhe, pse? Po të marrësh Hollandën, të marrësh dhe Turqinë, se ne do ndalemi pak edhe me Erbin pikërisht tek Shqipëria, po. Po të marrësh Turqinë, Turqia është një vend pak më konservator në politika, ndërkohë që Hollanda që është një vend shumë më i lirë. Pra kur flasim liri, ka liri në të gjitha sferat, edhe kryesisht ajo që quhet botë kriminale në pjesën tjetër të botës, apo ajo që është e ndaluara, siç mund të jenë edhe drograt. Hollanda që është e lirë, për shembull, ka një numër shumë të ulët. Po këta i kanë, këtu i kanë ligjet e veta, për që ta i thujnë Hollandë t'i veni, se këtu janë gjona legale, të më thonë drogat, këtu janë... Edhe prende nuk arestohet asi një eri, thujnë. Për shofa këtu janë këtë legale, të më thonë me licencë, shumë njëri me licencë me qëtë një kofi shofë, më shi drogë. Cila drogë nuk lejohet atjetë përdoret? Pa i këtu nuk lejohet për shambull heroin, kokain, këtu e gjona nuk lejohet këtu. Pra që po të kapën të arestojnë? Këtu pon nuk për, dhe më thonë për imësina nuk arestohen jes. A, dhe më thonë për gjërat vogla nuk arestohen, ndërko që kemi... Vogla jo. Shumë mirë, është problematika. Ndani e pak të Shqipëria. Po. Pak minuta për jo. Edhe, do më thonë, për bari, këtu janë legal, këtu janë... Pa, pa. Jo, qartë, qëndronë se në Shqipëri kemi tjetër situatë, edhe për një qese bar, mundet që të... A, për një zonë që kështë ndërtuar të kotesin. Do, ndoshta në Turqi, mendoj që është dhe çështje e, le të themi, lejimit të caktuar të disa gjërave, që jo thjesht në Hollandë që lejohen drogat të caktuara, po mendoj që në Turqi një pjesë e mirë të atyre arrestimeve janë dhe thjesht politike apo sociale, domethënë. Okej. Në Turqi kemi ka probleme të caktuara dhe me unë do të thoja edhe me lirinë e fjalës, sado që mund të ketë hapësirë për debat. Pra ti thua që tregon pak numri të burgosurve, tregon edhe ajo, një pjesa performa... konservatore, po. Okej. Okay. Pjesa konservatore e Turqisë. Çfarë tregon atëherë ky numër? Nëse në rastin e Turqisë tregon ti e interpreton si edhe një shtet i cili është konservator dhe ka një dhe munges lirie të fjalës dhe të mund të ketë edhe arrestime politike. E tregon kjo gjë për Shqipërinë? Jo, jo. Fakti që edhe ne kemi një numër të lartë? 202. Për Shqipërinë është totalisht çështje ekonomike, çështje sociale, familjare dhe çështje nivelit arsimor. Por mbi të gjitha dhe më e rëndësishmja është ekonomike. Ekonomia. Pse ekonomike, në çfarë kuptimi? Ka disa arsye. Normalisht gjithmonë kur bëhet një analizë mirëfillt për arsyet mbrapa një fenomeni, ka shumë të këtilla dhe nuk mund të përqendrohemi vetëm tek një, por në rastin konkret në Shqipëri, të paktën për të burgosurit shqiptar brenda Shqipërisë, është për arsye kryesisht ekonomike, ndryshe nga të burgosurit shqiptar në Europë, që janë për arsye ekonomike, por do të thoja që janë për arsye le të quajmë ekonomike në nivele luksi. Pra në Shqipëri, teksa të burgosurit janë në përburgje për arsye ekonomike, janë për këto arsye për të mbjetuar, për mbjetes, ndërkohë që le të themi që të burgosurit shqiptar në vendet e rajonit apo dhe në Europë janë për arsye totalisht të ndryshme. Do të thonë mund të marrim për shembull Anglinë, Mbretërinë e Bashkuar, ku nga rreth 10.000 të burgosur të huaj, pra jo anglez, 2.200 prej tyre janë shqiptarë. Pra, dhe kryesisht për të cilat arsye janë burgosur? Trafikim droge dhe njerëzish. Pra 1/5 janë shqiptarë. 1/5 e të huajve në Angli janë shqiptarë. Pra trafikim njerëzish dhe lëndë narkotike, arsyet kryesore. Pra 80%
e të burgosurve të tjerë të huaj janë nga 170 vëndet të tjera. E kuptoj. Ndërkohë nga ana tjetër, çfarë tregon kjo për ne? Tregon që ne nuk kapim ata të cilët janë në krye të grupeve të organizuara, po kryetarët e bandave, kryetarët e botës së krimit, dhe kapim peshqit e vegjël? Mendoj, nuk do t'i quaj as peshq të vegjël, sepse të qenurit peshq në një farë mënyrë tregon që je pjesë e një mekanizmi të saktuar krimi. Unë mendoj sinqerisht që në Shqipëri të burgosurit janë të burgosur për arsye se nuk kanë akses në profesionet të saktuara, në një përgatitje arsimore të saktuar, apo edhe në paga që justifikojnë jetesën. Pa të thua vjedhje, korrupsion, situatat kësaj natyre? Një përqindje e madhe të burgosurve në Shqipëri nuk kanë të bëjnë me korrupcionin. Korrupcion tregon që ke qenë në pjesë të shtetit, në pjesë të saktuar, që shpërdoruar detyrën e tjera. Flasim sinqerisht që përqindja më e madhe të burgosurve shqiptar, unë personalisht nga pikpamja ekonomike, sociale, politike do t'i quaja viktima. Pse? Sepse kanë zgjedhur t'i kthehen botës së krimit për mbijetesë apo për të ardhurat më të larta, sepse ne dim shumë mirë sot se sa është paga minimale në Shqipëri, është 40.000 lek bruto. Sa po urrit? Po, që është 40.000 lek bruto dhe përkthehet diku rreth 36-37.000 lek neto. Dhe e dim dhe vetë se sa janë shpenzimet për jetesë në këtë vend. Dhe fatkeqësisht kemi dhe një disproporcion të madh mes pagës minimale në Shqipëri dhe pagave minimale në vendet të tjera të botës, jo vetëm të rajonit. Pse? Sepse në vendet të saktuara, Bashkimi Evropian, Amerikë, Kanada, edhe një person që nuk ka patur mundësi të arsimojë në një nivel të saktuar, si shkollë të mesme apo dhe universitet, paga minimale që ai mund të arrijë me një punë të caktuar modeste, i mundëson gjithsesi të ardhura të mjaftueshme për një jetesë të respektueshme. Me dinjitet, po. Me dinjitet. Që në Shqipëri nuk ofrohet? Nuk ofrohet. Sepse, çfarë i mbush për këto buxhet tona? Përveç se kryesisht, nëse do bëj një ndarje, janë për arsye të një vrasje, për arsye të vjedhje. Tani, në çdo vend, paka shumë përqindja, është shumë e përafër në shumë vende të rajonit. Do të thënë, pjesën më të madhe e zënë vjedhjet, dhuna, trafikimi i drogës në nivele banale, në nivele të ulta, dhe do të thoja, paka shumë me këto tre i mbulon të gjitha. Përmendet edhe familjen, arsye familjare aktualitet. Po, familje ke... Nëse marrim parasysh arsyet përse të rinjë të caktuar, apo individ të caktuar i kthehen botës të krimit, është dhe mungesa e pjesëmarrjes apo e prezencës familjare. Në rastet të caktuara, kjo ndodh shpesh, mungon ajo figura prindërore që ti pri në një drejtim të caktuar, flasim për këta njerëz që përfundojnë në burg, dhe për këtë arsye është dhe kjo pjesa e mungesës së shkollimit apo e mungesës së një figure e cila të drejton në atë drejtimin e duhur. Qartë, mungesë edukimi në përgjithësi. Në përgjithësi. Bora, dua që të njëjtë pyetje që i bëm kushtrimit të ndalemi pak dhe tek ty. Sa është aktualiteti, pra sa dëgjoni ju aktualitet në përditshmëri në Stamboll, në Turqi? Po marrim Stambollin me që kryeqytet dhe pra sa i dëgjoni në lajme, arrestime, burgosje, janë kryesisht për cilat arsye? Tani, shumë interesant, neve në lajme ose në social media, për dit, dëgjojmë arrestime dhe burgosje, sepse Turqia është një vend strategjik dhe për çdo gjë, për trafikant, për drogë, për transferim njerëz popullore, ose për gjëra të ligësh, ka një vend strategjik. Dhe pandaj shumë njerëz i burgosin. Edhe në Turki ka dhe këtë moment 384 burg. Edhe nga këta 384 burg, 384 burgje.
Po. Edhe 269 nga këta janë burgët të mbyllur, 86 të hapur. Çfarë do të thotë? 86 burg të hapur janë për burra. Edhe 10 burg të mbyllur për gra, 7 të hapur për gra. Edhe një gjë shumë interesant, 8 burg të mbyllur për fëmijët kemi, edhe 4 klasa për fëmijët që jetojnë në burg, për ata që marrin arsimin. Shkollari edukimit. Edhe shifrat duket se të regojnë për kushtetin socioekonomis, edhe veçanërisht edhe arsimin. Edhe këto shifrat të regojnë kualitetin e popullsisë, sepse vërtet dhe Turki ka një, kështë të them, një problem socioekonomik nga çdo anë, jo vetëm nga politikisht ose nga terrorizëm, edhe nga trafiku drogës, për përdorim drogë, për dhjetje, për krime seksuale, për çdo gjë. Po Zukali, po si mendon ti për shembull, kur duke qenë se ti jeton Turqi dhe dëgjon që në Holland ka vetëm 51 për 100.000 banor, si mendon ti pse për shembull Holanda ka kaq pak krasuar me Turqin? Tani, Holanda ka marrë atë kulturën evropian dhe ligjin i ka të fortë, sepse këtu në Turki edhe një gjë interesant. Kur rynë në burg, edhe sa më qypet, e dinë këto lirohen, edhe të dalë një falje nga për para e votimeve, për para e zgjedhjeve. Në amnisti për para e votimeve, premtohet në fushat elektorale. Po, edhe pandaj ata ki kanë rrur nga terrorizmi, nga vrasje, nga transferimin e drogës ose përdorimin e drogës, kur bëhet zgjedhje, kur vjen sezoni atyre të politikës, këta gëzohen, sepse neve të të na faljan edhe të të dalim nga burgu. Kështu një gjë interesant e kemi edhe në Turki. Pandaj edhe vetëm këta nuk janë të burgosur në Turki, edhe ka shumë njerëz nga jashtë shtetit, nga shtetit nga arabik, nga shtetet, nga zona Afrikës, nga çdo vend që vinë këtu, edhe bëjnë punë ilegal, edhe ata burgosen, edhe me këta shumë kemi problem. Edhe Stambolli afërsisht është 18 milion, vetëm edhe pa regjistrim bëhet brenda javës 22 milion. Edhe kjo është një gjë. Për çfarë burgosen këta të huaj që janë afrikan, arab, kryesisht në Turqi? Cilat rregulla, çfarë veprash penale kryejnë? Këta tregtim për drogë, tregtim ose tregtim për popullin që ta dërgojnë jashtë Turqisë për Evropën, nga me bote, nga me anije, me, nga deti, me ose varka, me anije, Trekise, po. Ose Bulgarian, po, me këto po meren, edhe kjo është një problem, sepse edhe në Turqi afërsisht ka 5 vjet, shumë, më të pak të 13 milion njerës me shtetës të huaj, jo vetëm nga Suria, nga Iraku, edhe nga Afgani kanë ardhur, edhe kanë rrërë legale pas luftën e Ukrajinës, edhe nga Ukrajina, edhe nga Rusia, nga çdo vende kanë ardhur. E kuptojmë, për ta diskutuar pak me kushtrimin. Kushtrim, ti si mendon, pse Turqia ka kaq shumë të burgosur edhe pastaj ndalim pak me Erbin? Çfarë na tregon ky? Na flet pak edhe për sigurinë, ky numër i lartë? Po. Ti pse mendon që Turqia ka numër kaq të madh krahasuar me Hollandën? Nuk e di, po çdo shtet i ka ligjet e veta. Edhe Turqia është pak më izoluar. Për ata mendoj edhe
i marrë pak me ma fanatizum, kështu i marrë kështu far ligjet e veta. Pra ti mendoj është më e rrept? Është më e rrept apo më e rrept se sa Holanda? Është më e rrept, më e prejme do më thonë për denime, për kështu gjona. Është sepse është më e izolume, për të tim sikur në për Evropë, ne i ko ma, e marrë ligjin e vetë, halo, si Turqinë. E kuptaj. E ki vizituar ndonjëherë Turqinë? Ja, nuk e kom vizitua asnjëherë. Se do të pyesja çfarë shikon si pengesë atje në krahasim me Holandën, për çfarë mund të dënonin për shembull në Turqi që ti e ke kollaj në Holand, përveç përdorimit të ke dy artikuj të kodit penal që po nuk e di sepse këtu për shembull këtu në Holand, po. Ti për shembull për vjedhje për këto gjona timta, kështu, bardh edhe timta dhe kështu dënohen njerëz për shembull me punë. Me orë pune. Punë komunitet, po. Jo, punë për shtet, për komune, për, dhe më thonë, për i qojnë, për përnu vend burgut, ja caktojnë me orë, kështu. Qartë. O pune. E kuptoj, Erbi the janë dy kod... Po, dy artikuj të kodit penal. Artikuj 299, që ndalon sharjen e presidentit Turqisë, dhe artikulli 301 që ndalon sharjen e Turqisë si komb, apo të heronjëve turk, apo të... Që janë ligje abuzues, pak abuzive, thua? Pra mund janë, të interpretohen... Pasi në vit arrestohen rreth 4.000 qytetarë në Turqi, vetëm për sharje të kombit apo të presidentit. Dhe është vetëm kjo që rritë numrin e... Pa tjetër, është diçka që në Europë nuk ekziston, në Europë e mirëpresin kriticizmin, Nga të ndryshon për shumë sharja nga kriticizmi si pas i kërështë. Këtu mund të abuzohet. Kjo është pjesa, sharja është fjale madhe, ndërko që... Ose mendimi i lirë. Arsyetimi për të përdorur ato artikuj është shumë më i thjeshtë. Dhe çfarë ndodhë, në 6 vitet e fundit janë arrestuar rreth, ndoshta diku rreth 20.000, letë themi 15 deri në 20.000 qytetarë, për sepse kanë shprehur mendimin e tyre. Qartë. Ndër të cilët 900 janë minoren. Qërë thua, prandaj nuk mundet do të që të ashaj bora të Turqin. Se mundet që ti vine i flet aresti. Shaka, bëjnë shaka. Në shumë pikpamje dhe Skënderbeu të mbrapa për disa mund të quaj. Ja, ja. Mos respektive. Nuk përmëndja tani, jashtë ndryshe situata. Se kam përmëndur edhe në takimet e tyre dy liderat politikë. Po, kemi mardhënjët mirë. Janë mardhënjët mirë. Po, qëfar të regonë? Të regonë që ne jemi një shtetë që zbatojmë ligjën, ne jemi një shtetë që nuk kemi politikat të mira sociale. Ne nuk kemi politikat të mira sociale as pak. Do të thoja që po të investonim fondet të cilat paguhen për të mbajtur një të burgosur në burgjet tona, po të investonim ato në arsimim apo në rehabilitim, në koreksion, le ta quajmë, do të kishim një situatë komplet ndryshe. Sot, shpenzohen rreth 6.500 euro në vit për një të burgosur, dhe vetëm rreth 9% të këtyre fondeve janë për ushqimin e të burgosurve. Pra, 9%? Po. Pra, flasim për një shifër rreth 550 euro në muaj, nga të cilat vetëm 80 euro, 90 euro janë për ushqim. Kjo për arsye, sepse burokracia jonë ka kostet të saktuara, mirëmbajtja burgjeve ka kostet të saktuara, të qelive, si dhe të rrogave për punonjësit që janë pjesë e sistemit të menaxhimit të burgjeve. Pra, kostoja shumë e lartë, një kosto që nëse do të përkthej në arsim, në rehabilitim apo në investim social, do të ishte komplet ndryshe. Pastaj, kemi dhe 1% të vogël mbrapa arsyetimit, sepse përfundojnë në burgje shqiptarët. Në vitet e fundit sidomos është ngritur pak kultura e le të themi respektit ndaj kultit të krimit dhe të mafjes. Ndërkohë që në Amerikë faktikisht ka disa analiza shumë interesante se si edhe thjesht Hollywoodi e ka nisur jo për të ngritur imazhin e mafiozëve të saktuar për të cilët mund të ketë bërë filma apo dhe dokumentare, por për të treguar fundin e dhimbshëm që kanë ato raste apo kur ndërmarrin ato lojete,
Ndërkohë, është kthyer në trend? Fatkeqësisht trendi është që fokusi dhe përqendrimi është në ato kapitujt e parë, pra në atë rritje, ngritjen, pasurimin e shpejt, pushtetin dhe gjithë të mirat, le të quajmë në thonjza, dhe jo te fundi tragjik. Jo te fundi tragjik. Qartë, interesante, mirë. Faleminderit. Faleminderit shumë që ishe me ne. Po, të pjesë. Faleminderit shumë edhe Borës në Turqi, faleminderit shumë Kushtrim për lidhjen nga Holanda. Ne ndërkohë pas pak do të ndalemi tek tema e fundit që duke qenë se është dita botërore e tatuazheve, do ndalemi pikërisht aty. Pas pak.